Jo, jam thjesht një iluzion. Pa më sumë të bëjë, mos nuk jetë iluzion. Po, si vendose Simone zemër të vishë këtu? Nuk vendose onë, fatet e larta në bashkuar. E po atëherë, për fatet e larta. Kur t'hina aty mena, mos më bëj lojna asë pytje dyshimta. Po rrese njere, na po hina me dhe me këmrena, tani morën vesh gjanët aty. Me i qaja në isa. A u morën vesh? Si o në, o sahit prisi komandant. Sytët. Sikur janë një jetet. Plët ndjenja pisnike. Që balzonë në valet e Saharës. Sahiti. Akademik? Oh, kukush, Sahit. Veç, Savile. Erdëm me këshyr çajnë të bo. A pjesh ka mëha veti hec? Mirë shoma. Mirë, uff. Ani a fa këna mësire në apë, dzingili, mingili, amidimidimidimidim. Përna? Shregojnë! A mirë për kanjane, a? Jo, sabit, jemi duke i hangër ca keksa, muhabet. Mirë, nash, po? Po pojnë keksa dhe po pojnë... A njëve që tha? Po, keksa po pojnë? Se po mdojkët këtë dhe shkaj njësi mu më bërë ca mërca. Se sa këto qëllimit e keksat, epe. Shka? Po jo, shka bojnë dishka mërë këta, epe që s'ma përmeni heqat qikën, që hini me herën shve. Kumë bërëtëm? Shahide. Sajt më ndërprejt një lute. U, am ka di me këburi, pa i e gjollë më nakon, kësh finaj kofë, naj qaja, naj muhabeta. U, ka fmirë. Kujshi, si e? Mirë, falem njerës, në mirë, me gjollë. Shumë mirë. Ti si e? Mirë. A Allahide atë krabas brosat? Jo, pak, kur gjonu. Se sët i nimoa me kofera shkollë. Kë më dimoj për me? O, e besa ke për mjetë të kërqa më të lovi. O, gentleman i vërtet. Shumë gentleman. Po, ja, Allahi, ja, mërë mirë, po mirë, mas e pas ke pështu. Falënderit, shumë mirë se keni ardhë. Ja, mirë së gjetëm. Që shene? Mirë. A jemi mirë? Mirë, falemderit. Nonën shikje? Mirë. Babën e motrat e vlasnit? Mirë, kretë mirë. Vetë a jemi mirë? Mirë, shumë mirë. Ju a jemi mirë? Mirë. Burim? Mirë është dhe burim, mashallah. Si që të i zotën. Shqyër. Anë ka të vekë, si shkje? Mirë, zë, Sabine. A si mirë shë? Mirë, zë. Mirë. A i një mirë zëvejt? Mirë. A uratut me kofera, me këtë gjona, me tona? Po, kom edhe disa gjona mi pru, po njerë për njëherë mirë. Herë, nash. Akademik që shëni? Mirë zëvejt. A i një mirë? Mirë. Na me shtovarja pas kënë dru pak? Mirë zëvejt. Me sapë një dorë që reqa pas kërë? Mi po, zëvejt. Pak sapë. Herë, nash. Hasime që shë? Mirë zëvejt, mirë, andej këndej, mirë. Qa e pote ti akademikën? Shok tjetës. Shaka paska. A dhe ti jam akademika? Jo, unë jam piktore. Asimtore? Jo, piktore. Vete, asimtore me shpuz? Arsim Bezatan, e badit. Asimtore e
Bizatimit. Bat, qaja. Akademik, hasi ime po ta qef, me pa me fol pak me ta. Mirësi e ti zahir. Në mre gjallë mirë për ka përzim. Hasi ime po ta qef me pa pak. Hasi ime, a shko, është motra sabilës, mirë është dhe. Hasi ime është motra ja. Kërja e gati mi, kërja, shumë. Po dhe po. Kërja kujt? Kërkujt, kush? Hasi ime. Ajo, jo. Akademik. Kërja është një keq kuptim, do së qarome. Është këtë një keq kuptim. Akademik. Diska jetu ma pështjel, hasi imen nuk jem ka, ka marvesh. Zatë njësajt, klute ma ka, mos ju në ti si burrat, ba, bisedojmë një minut. Ka o mënësi. Parem dhe, se në më shpirt. Urnatë, njësajt, urnatë lute. Zatë sabile vetëm që të somë. Ale, ale. Sa mirë që shku se ma bonë krytë. Me shkujt janë të njëjtë. Kërë të vërtet. A e kështë televizore? Po? E, më pala da gjilëm se papër, ona pa, po, serialet a pikëshirë? Jo, shpesh. Serialet spanjole janë shëtë mira? Jo, në ma shumë këto turke ti për cilë. A, më sultanin e kështë? Po, po. Zatë mirë, jo, po, se mund të në ditën këtë burë, jam së mlem e kështë, se këtë në ditën është në si televizion e beden. Për bashkeme, për që se të në ditën gjumë kure, kur së mblem e shu televizore, veç ko kam vakta, dhe, këm nohë, së në më në të këshirë, sultanin të këshirë. Jo, unë në fakt këshirë i filma horror, po edhe këto ka një herë. Ho, qka? Horror. Po të lëllojme? Po, jo, po. Nuk banë që është, nuk kam mirë. Sajt, o vla. Për piqo ma, të kuptosh? Falë, am ka dhe me këse të të ngue, jo mëne. Po, e shemë rrë vajzën atje, sajtë. Shetan janë. E posh. Ajo është... Ajo është... Femna andra vetë minja, sajtë është... është vejimi im, është elementi im, sajtë. Edhe... E... Dua, mërë sajtë. E dua. E hasimja? Po, hasimën... Senja mërë timazole, mërë sajtë. Që është mërë senja hasimën? Po, kur ta puna në qëtë, ty fërtu po qef edhe... edhe... Pse nuk më thejtë atëherë që e kiti kanë, po takojke? Po të thash marë sajtë se jam në proces, po si të themu në sajtë më përpoqa, po ti nuk më lejoje sajtë, e sole ma dhe dorën gjitë e alti, këndove dhe ike marë sajtë. Shë mërë burë, po në ta poshë qërë, me nëzë spritë dhe ta bona për hajrë. Po jë mërë sajtë ku e ti ti kokën trunin të emprente, po të ka gënyu e qërë, ja, ose ti që parë qërë ka pas më sajtë. A kishe qërë ti me pranu këtë sasime, po? Ma sajtë unë primi që prindjës atë e bëra, Qështën, nuk kam qef. O, sajtë, e dua mortaljen, sajtë, unë nuk e një morazima, po si që paj për sajtë mes. Në regullë, veç burnia nuk i kojë qëtë sene. Mos më thuaj mu sa kuzo për burnia, sajtë, do e gje dhe e kulmin e vetë për... Do atë e rojnë një kojë. Në regullë, nuk o kërfa problemi, halal, mas e peda talin, veç qështën, nuk kam pas qef. Për një ashtu mor sajtë, unë më rëmërsi, po qopsh pa që barë, sajtë. Po stilojmë zojat vetë. Mirë, së më ka orë të adishë. Sa jetë, mërë, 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 se duha, mërë, se... Se mërë, se ajo u konë dhe veteronë edhe... Po ajo është për që të rjavë të respektë, mërë, se... Qa me i thonë dhe? Seriali maj mirë i botës është Kassandra. Edhe u konë Kassandra maj mirë anë botë. Edhe ti e si Kassandra. Zonja? Ose... Si ka luat? Mirë. Qu se shkunë? Ja për besa herdo, u glacion. Falja, ka mundësi me ditë që ka pëndodhë? Jo, asqo. Asqo. Ja, ka mundësi. Ja, jo, e patëm një keq kuptim të vogël, po që... Qfar keq kuptimi? Keq kuptimi e të malë, besa. Ja, ja, nuk ka shkur farë keq kuptimi, zotri Sahiti dhe Zoja Sabile janë fëqinjët e mi. Kështë janë? Kështë i? Unë, një, duhemi shumë, kemi respekt shumë për njëri tjetërin, edhe kur unë abortovat, gruan e pash shpirtrisht, kur ishte ti si begim, në beta pa grua dhe në atë kohë këtam, më solëm për gruam motrën e Sabiles. Motrën, valoj, motrën e jemi vitë partë për ondët veteran e luktës, valoj. Për zdala, për zdala. Nuk përkuptajt, qysh? Jo, jo, pa më pytur, pa më pytur më solën në shtëpi, malan edhe shkuan e kje për asë. Po, qarë, unë ty dhe të batalja.
Po ty të dua shpirtin. O sa mirë si në për filma, dhe që shka ki gjithë këta, tak, tak. Sa të mirë ka e kitë. Qere, isha ola hajrë pra për thëmë, për hajrë u koftë. Me që ky po dhej ka ty vërë tale. Shumë, ola. Se mja prish sa hitit halo ku është nuk andohet ma helikoft. Po hasimja ku është bim hasimën. Hasimën? Po. E kemi pak një problem të vogël. I vogël. Qëfar probleme të ashtë ja dominol dyja të ashtë qka punë? Jo, jo, mërsajt, po si ti ndali dyja, jo t'lu të më sutal, po hasimja... si ta them? Ku hasimja? E hasimja, e pëdallit, zde? Hasimja ishte në laborator... Po? E piju një langë, një komponim timin edhe... U bo plumb. Këtë virësha të mira, i ka virësha të mira. Qysh marëvur, bëhat një insaun një plëmë, që e të folë? Për sytë bëhat, sa i të pion një komponim timin, pa mënduar fort edhe u bë plëmë. Qëra akademik, unë e komenue që ti nuk pedën hasimën, po pedën talën. E vërtetë, veç për që mi ndra qëtë fjallë të vërta mërca, edhe mbje mund që të pozit, ta dirë që prish mi keq. Edhe shkë jaranian dakik. O, Sahit, po të betohem. Hyre në laborator, piju langën, u bë plumë, mërë Sahit. Pa nështë alë bopë, pse ka pjera pa të vetë? Qumë, pro, për ndash me të besu ty, shkëbima pas parë langën në laborator, edhe le të pinë, sabija le të botë plumë. Jo, nuk po në shumë e rëzikshme, Sahit, po të betohem. Allo, i pes pare s'vjepi. Sahit, është shumë e rëzikshme, nuk bën Sahit eksperimentohet me ato gjana, Sahit, lukë. Me di që bëm atomikë se kam e pi, qumë ndash me të besu e. Ja, për dy ishe bëhë puna kesh, që është ka bërë langën. Regull të hetë? Po, përgjithësim të ndërë. Në regullë. A të shemë? Shumë interesantë. Shumë interesantë. Këjtë është të këllë në për filma në këndë. Më shëllegojnë. A në është të ndërë. Me bëhë hajgare. Hasimja në zënë. A ka fletëru plume? Më shëllegojnë është. Shkujdes. Një qarë këta? Një komponim metafizik. Qu pije komponente metafizik? Qu qdo? A me PX? PX. Ku mos Sabile t'kisha thonë, mos t'lutem zera Sabile. A pije? Pije të gjyrom, aje plëma qka? Vesa het, aje në dritorët më shelë? Se plume i fletëran? Mërsa një zetë kapjën e, pije, eks pije. Që të shamin, zëj. Zaje, unë të lupin. A jemi, Sabile? O, së përnë Allah. O, zëtë, o, që i bërnë e kështu? Mërekulli, Sahit. Mërekulli. Uj, Sabile. Qysh më që e bane kështu, këthema grun. Mërekulli. Këthema mërë grun tem. Sahit, thërë se është më rëzishme. O, Sot. Uj, Sabile. Zëja Sabile? Zëja Sabile? Uj, uj. Apo në dëgjani? Sabile. Këthema qysh këtash. Ha? Këthema qysh këtë grun. A, Sahit, në falë, nuk e kom antidotin. Antidotin se ki? Kunder ilaci nuk e kam punu, Sahit, hala. E që është ashtë në pagruhe? Po të thashë, mërë, Sahit, se është të rëzikshme më që e apë? Në kofë të rëzikshme, masi unë e pagruhe edhe ti kime me të pagruhe. Si më ndonë? Shko bere shpejt ilaci në letë e pinë edhe kjo. Ja, Sahit, nuk vjen konsiderim të thashën, mërë, Sahit, më që e apë e kruhe ju të ti vetja dhe atë, në që pëtë bomba të mi kësile. Gjall, adek, ja ka me pi edhe kjo, ja kina mu bo, unë ti... Lëmë këra më bërë. Po, vëndoj, Sahit, nuk mojnë tje api. Regull është, regull është. Mere, po thëmë jepja. Po, të zamërë shumë. Po, jo, po du me pi, shumë interesant. Pepi. Një u të tim. Gjithë qysh. Më se pi shumë bosh në i speci ma vokër. Mos. Po. Gullash. Qfar gullashi? E, akademik, qitashti jena barabartë. Ljues, të bletëzot e zhira? Akademik. Tanja.
Për hartë koft, unë e me vest ti me gullash. Ditën e mirë. Ditën e mirë, falim e njës. Sabile miru popshin. Hajde, Sabile. Talja. Hajde, Zemë. Talja. Talja. Oj, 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 oj